njëri prej byroistëve më të vjetër dhe konkretisht Pilo Peristeri i ka kërkuar udhëheqjes së partisë të ndëshkojë rënd, se është i poshtër, borgjes, gënjeshtar dhe i moral. Në një dokument sekret të Birosë Politike të vitit 1961, zbulohet kjo ngjarje e pazakon. Pilo Peristeri ka bizetuar për këtë çështje me Mehmet Shehu dhe i ka kërkuar të ndimoj për t'ja bërë prezente Enver Hoxhës. I befasuar nga ajo që i dëgjonin veshët, Shehu është munduar ta qetësoj edhe sa është ndarë me të, kanë zituar takohet me Hoxhën. Në bizet me udhëheqësin e partisë, Mehmeti ka treguar rrëfimin e jashtëzakonshëm të Pilo Peristerit, i cili pohonte se kishte fshehur disa probleme serioze në biografi, se kishte përfituar padrejtisht disa mijëra franga, kur kishte qenë me një delegacion në Paris, se ishte marrë me femra dhe nuk ishte treguar i sinqert me partinë. Enver Hoxha, i çuditur nga kjo sjellje miku të vjetër, e ka thirrur Pilo Peristerin dhe i ka thënë të mos shqetësohet për këtë lloj gabimesh, të cilat përballë kontributeve të tij për partinë nuk kanë ndonjë pesh. Pilo ka falënderuar udhëheqësin për ndihmën e çmuar dhe në largim e Sipri ka pohuar se tashmë është i qartë dhe mund të flejë rehat. Mirë po pa kaluar as 24 orë, ai i shtrëfyrë sërish te Hysni Kapo, aso kohë sekretari Komitetit Qendror. Unë jam i poshtër, i padenj, borgjes, partia duhet të më dënoj. Ashtu si dhe Mehmeti, Hysni Kapo i ka transmetuar Hoxhës fillë për pe atë që ka dëgjuar nga goja e byroistit më të hershëm. Hoxha e gjykon se diçka nuk shkon në këtë histori dhe e thërret Pilon takim në pranit me Mehmet Shehut. Sa ka që Pilo vazhdon me avazin e ti, më dënoni se meritoj t'jem në biron politike, kam bërë faje të rënda. Enveri e sqaron me durim, derisa tjetri pranon se e ka kuptuar dhe i këni letësuar, por sa kalon zyrën e shefit partis, pushtohet sërisht nga njëjtë gjendje dhe fillon të rrëfehet tek çdo njëri nga liderët që takon, tashmë më shkujdesur. Po, i kam bërë të gjitha, kam shkuar dhe me femra, kam vjedhur. Shikoni me kujdes se për mua ka folur dhe të mesejko në gjyjtë. Më në fund, Pilo bëhet çështje delikate për partinë dhe kushtëzon një takim urgjent të biros politike. Autori afrim Imaj ka sjell proces verbalin e plot të mbledhjes së panjohur me debatin për sjelljen misterioze të Pilo Peristerit, të cilin e ka publikuar gazeta Panorama.kaq në titullin Rrëfimi pazakonti deputetit PPSH-s. Dhe konkretisht, protokolli mbledhjes së biros politike datës 31 maj 1961 mbi çështjen e shokut Pilo Peristeri. Sekretari pari Komitetit Qendror të Partisë, shoku Enver Hoxha, informoi biron sa më poshtë. Përpara ndonjë jave, shoku Pilo kërkoi dhe takoi shokun Mehmet, të cilit i njoftoi se ishte shumë i shqetësuar, sepse një ditë më parë unë pas kam shikuar shtrembë. Prandaj vuri pyetjen, çka dhe ç'dyshon për mua shoku Enver? Kur shoku Mehmet ju përgjigj se shoku Enver nuk ka asgjë kundër teje, por ç'të shtyri ty të mendosh një gjë të tillë? Shoku Pilo ju përgjigj se kishte disa gjëra që nuk ja kishte thënë partisë dhe shtoi se unë jam i poshtër, borgjes, e tjera. Sipas atyre që tha Pilo, del se ai nuk ka treguar në biografinë e tij se ka qenë një herë në Itali për ndonjë muaj dhe më vonë një herë në Greqi për një 10 ditë, për arsye se kishte smur gruan e tij të parë. Përveç këtyre, ai thotë se kur ka shkuar një herë në Francë si delegati i bashkimeve profesionale, pas ka shpenzuar disa mijëra franga franceze, mbi dietën, edhe këto sipas ka shlyer. Shoku Mehmet e qetësoi, i tha se shoku Enver nuk ka asgjë me të dhe se këto gjëra që po i tregon janë çështje të vogla. Por për çdo eventualitet eja të shkojmë të shoku Enver të sqarohem me të. Kështu të dy shkuan të shoku Enver dhe bizetuan mbi këtë çështje. Shoku Enver e qetësoi, i tha se asgjë nuk ka me të, se nuk e ka shikuar ndryshe nga herët e tjera atë ditë, për cilën dyshon ai. Edhe për sa u përket çështjeve, shoku Pilo tha se nuk ja kishte përditur partisë. Shoku Enver i tha të qetësoi, se ai tani më së fundi i tha edhe ato. Prandaj e këshilloj që kjo të konsideroj e mbyllur. Shoku Pilo tha se tani ishte i qartë, u qetësua, e falderoj dhe u largua. Mirë po pas këti takimi, shoku Pilo u taku edhe me shoku Hysni Kapo, të cilit i vurin duke të njëjtat gjëra, edhe ai e qetësoj. I tha se ato nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe. Më vonë kërkoj një takim tjetër me shokun Enver dhe shokun Mehmet, para cilve shtroj qështjen se vuan shumë për bronda,
se mundoj në ato gjyra që nuk ja ka thënë partijës, se është i poshtër, i padej dhe borgjes. Gjatë fjallë dhe tia i shfrente me të qara e dënes me histerizëm, bile, shoku Pilo kërkoj që të pyet e shin gjithë në fund të mesej kua me shok, se mos kanë gjë për të tënë edhe për Pilo. Shoku në verdhe me metje qetsuan dhe i tanë se vuan nga i lodhje e madhe nervore, se janë shkatruar nervat gjatë kësaj kohe, prandaj e këshiluan qetsohet, se ato që kishë për thënë dhe partia nuk ka pse të pyet, as të mesej ku as në i tjetër, sepse partia e një si njëri të ndershëm. Shoku në verdhe në konsultin me shokut me metë dhe vishni, duke vlerësuar të si diçka jo me karakter politik, vendosin që të mos e shqetsonin biron politike, duke menduar se shoku Pilo do të mbyllte me kaq. Mirë po, po të nesër me na i bizedoj të edhe me Tasim i Trushin, të cilit i përsëritit një të çështje, se ishte i poshtër dhe borgjes. Pastaj këto ja thot edhe Hakitoskës, edhe më në fund, pas referatit që bërin seminarin me sekretarët e parë të komiteteve të partisë rrethëve, shoku Ramis Alia, e kapi edhe këtë, duke i përsëritur të një të gjëra. Kjo është mjaft serioze, tha shoku Enver. Aq më tepër kur shoku Pilo ka arritur në konkluzionin se për të tëra këto ai donte të fliste hapur edhe përpara seminarit, ku merrin pjesë kuadrët kryesor të partisë. Një gjë e tillë do të ishte një hap mjaft i rrezikshëm për partinë. Tani shoku Pilo ta sqaroi biron mbi të gjitha këto çështje. Pastaj mori fjalën shoku Pilo, i cili tha se aprovonte plotësisht të gjitha ato që tha shoku Enver. Dhe shpjegoj se kur ka bërë autobiografin nga turpi pas ka fshehur faktin që ka qenë Itali dhe në Greqi me të shoqen, dhe ca më vonë kur ka shkuar, pas shlirimit në Francë ka shpezuar disa franga franceze të tepërta, të cilat nuk i ka shlyer. Tha gjithashtu se kishte bërë edhe disa poshtërsi tjera me femra. Të gjitha këto veprime, vazhdoi shoku Pilo, nuk janë të përshtatshme për një udhëheqës, sepse unë në fakt e kam gënjur partinë, nuk e kam merituar besimin që ajo më ka dhënë. Unë, tha shoku Pilo, bëra një gabim shumë të madh, që dyshova në sinqeritet në shokut Enver. Kur i shtrova shokut Mehmet që më është dukur sikur shoku Enver më pa me sy të shtrembar, por mendova se mos vallë shoku Enver kishte marrë ndonjë raport nga poshtë kundër meje, sepse nganjëherë kur kam qenë në dërmije gjatë flisja ndonjë fjalë grekisht, prandaj për treguar se unë nuk kam asgjë politike, kërkova që të pyete një herë në fund të mesej ku me shok. Por unë përfundoi shoku Pilo e siguroi biron që në gjithë veprimtarinë time nuk ka asgjë politike, por që të qetësohem them se ajo të ngarkoi shokun Kadrias Biu për t'i verifikuar këto gjëra. Shokët e biros me Mehmet Shehu, Bekir Balluku, Manush Mifti, Urita Marko, Ramis Alia, Hakitoska, Spiro Koleka dhe gjithë tjerët e pyetën shokun Pilo dhe i kërkuan të shpjegonte pse ai ngrej një problem të tillë në këtë moment të vështirë që po kalon lëvizja komuniste ndërkombëtare dhe kundër partisë son drejtohet gjithë ato sulme tekra të revizionistëve në këta Hrushovit. Kështu thuhet në protokollin e mbledhjes së biros, edhe ju e kuptoni se çfarë frike kishin antarët e biros politike nga Enver Hoxha. Faleminderit.